Ky është ditari orës 9 në A2 dhe pas pak do të ndiqni. Beteja për mbrojtjen e teatrit u rikthye, policia u tërhoq nga teatri kombëtar mbrëm pas rezistencës së artistëve dhe aktivistëve të shoqërisë civile të mbështetur edhe nga Partia Demokratike. Pas rrethimit nga policia u fikën dritat për boshatisjen e teatrit, por artistët qëndruan brenda ambienteve. Në mesin e tensioneve, presidenti Meta çon në kushtetuese ligjin për teatrin, por kryeministrin Rama atë që nuk e duan ndërtimin e teatrit të ri janë në minorancë, ndërsa Lulzim Basha flet për një marrëveshje në mbrojtje të teatrit. Komisioni hetimor për shkarkimin e Ilir Metës ka dërguar 8 pyetje pranë Komisionit të Venecias. Deputetët kërkojnë interpretim për dekretin që anuloi zgjedhjet e 30 qershorit. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se vini në këtë transmetim të drejtë për drejtë me Ditari në orës 9. Edhe sot, si çdo ditë tjetër, do të keni mundësi të merrni informacione nga aktualiteti orëve të fundit si këto. Ramush Haradinaj u mbrojt në heshtje gjatë marrjes në pyetje nga gjykata speciale në Hag. Pas intervistimit, ai tha se nuk pret që të ketë akt akuz kundër tij. Kryeministri i ri i Britanisë së Madhe, Boris Johnson, nisi zyrtarisht detyrën, ndërsa Theresa May shpërtheu sërish në lot gjatë fjalimit të lamtumirës në parlament. Shefi i ri i qeverisë së Londrës kërkoi në fjalimin e parë rinegocimin e ujdisë për Brexit. Shpëtim Duro do të jetë trajneri i ri i Kukësit. Zyrtari bëhet paraditën e sotme, ndërsa skuadra ishte afruar dhe talenti 21 vjeçar Mirlin Daku huazuar nga kroatët e Osijek. Gjatë ditës së djeshme nuk munguan përplasjet me policinë dhe protestuesit të cilët nuk lejuan boshatisjen e godinës së teatrit kombëtar. Një pjesë e tyre, përfshirë dhe kryedemokratin Basha, arritën të futen brenda në ambientet e teatrit. Në mikrofonin e A2 Basha njoftoi firmosjen e një marrëveshje me artistët për të mos lejuar prishjen e teatrit kombëtar. Mëngjesin e të mërkurës, policia rrethoi teatrin kombëtar për të larguar një grup qytetarësh dhe artistësh që po pengonin nxjerrjen e materialeve nga godina. Me kalimin e orëve, situata u tensionua kur disa aktivistë tentuan të futen në godinë nga pjesa e pasme e saj, por u ndaluan nga forcat e rendit. Përballë kordonit policor u përlot aktori Neritan Liçaj. Aktivistëve ju shtuan dhe funksionar të opozitës, ndërkohë që përplasjet me policinë u rikthyen kur u tentua përsëri çarja e kordonit dhe hyrja në godinë. Ushtrua dhunë, patjetër që ushtrua dhunë, është dikush që më vjen gjithmonë nga mbrapa dhe më ngre dhe hik. Më thot nuk kam ikur një 4 herë. Më grisën, më kapën, më shtyn. Pak rëndësi ka, grisja s'është asgjë para demokracisë. Ja lëvën vetes në një thyrje eshtrash, nuk ka problem. Gjatë këtyre përplasjeve, një qytetar mbeti i plagosur. Protestuesve ju bashkua dhe kryedemokrati Basha që akuzoi qeverinë se me projektin e teatrit të ri po tenton të pastrojë paratë e drogos. Teatrin e kanë mbrojtur me kurajot pashoqe, artistët dhe alianca për teatrin. Ne do të jemi në shtetin e tyre me gjitha format dhe mjetet për të ndalur këtë grabitje kriminale dhe për të bërë që çdo përpjekje për të hapur grop të teatrit kthehet në gropën e Edi Ramës dhe atyre që duan ndërtojnë. Vetë Basha së bashku me disa artistë dhe zyrtarë të opozitës arritën të çanin kordonin dhe të hynin në godinë. Teatri është joni! Teatri është joni! Nga skena, artistët bën thirrje për ndërtimin e teatrit të ri pa prishur godinën ekzistuese, ndërsa komentuan dhe mungesën e kolegëve të tyre, që ndryshe nga sa ndodhi në fillim, tashmë nuk e mbështesin me protestën. Unë mendoj që një pjesë e tyre janë të shantazhuar, janë të kërcënuar, edhe një pjesë e tyre mund të kenë marrë edhe në një përfitim nëpërmjet të themi kështu
projekteve o ku e di unë se qarë. Basha shfrytëzoi mundësinë për të koordinuar me disa prej artistëve dhe para se të largohen nga godina, tregoi në mikrofonin e A2 CNN se për çfarë kishin rënë dakord. Do të ketë një marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe Aleancës për mbrojtjen e teatrit? Po, një marrëveshje është diskutuar dhe përgatitur për afër një muaj, nuk ka lidhje me ngjarjen e sotme dhe do të nënshkruhet nesër. Autoritetet ndërprejnë energjinë elektrike në godinë, pikërisht ndërsa A2 CNN raportonte live. Në ambientet e brendshme të teatrit kombëtar, siç duket, është këputur edhe energjia elektrike, nuk dihet se çfarë hapash të tjera do të ndërmarrin si artistët, por edhe policia e cila ndodhet jashtë ambienteve të teatrit dhe ka rrethuar të gjithë godinën. Pas shumë orësh tensione mes palëve, policia u tërhoq nga rrethimi i teatrit kombëtar. Artistë dhe aktivistë qëndruan brenda godinës duke mos lejuar boshatisjen, proces që i hap rrugë edhe shembjes së godinës për të ndërtuar teatri i ri. Rreth orës 22:30 protestuesve u bashkua edhe kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, i cili falenderoi njerëzit e mbledhur pranë teatrit kombëtar. Ju jeni krenaria dhe frymëzimi për çdo qytetar që e do Shqipërinë si gjithë Europa. Liri demokraci! Liri demokraci! Liri demokraci! Ti treguam sot mbar botës me qëndresën ton, krenarisë ton kombëtare, elitës së shpirtit dhe të mendjes, aleancës për teatrin, aleancës me kauzën më fisnike dhe më qytetare, që luftohet sot, jo vetëm Shqipëri, po në Ballkan dhe në Europë. Mirënjohje për sakrificën tuaj, zonja dhe zotri, artiste dhe artistë nderuar, ju jeni krenaria dhe frymëzimi për çdo qytetar që e do Shqipërinë si Europa, jeni krenaria dhe frymëzimi për opozitën, për qytetarët, jeni krenaria dhe frymëzimi për rinin dhe për fëmijët, dhe jeni që sot e tutje edhe etaloni i ri i qëndresës së pathyeshme të qytetarëve të bashkuar kundër skeqes. Miqtë e mi, e kuptoj çlirimin dhe gëzimin e shumë prej jush, dhe është plotësisht i përligjur në veçanti për shumë prej jush që e nisët rezistencën qenore dhe para të mëngjesit dhe se nindar asnjë çast mbështetjes për artistët. Keni parë sot brutalitetin e plotë të një shteti mafioz dhe kriminal në shërbim, të një hajduti psiqik që për të vjedhur 10 milion euro dhe për të pastruar paratë e drogës do të shkatroj gjithçka, do të shkatroj edhe këtë truall fisnik, këtë godin që është shumë më shumë se sa shtëpia teatrit kombëtar. Ndërsa presidenti Meta e cilëson krim kombëtar dhe antikushtetues vendimin për shembjen e teatrit. Pasi dorëzoi në gjykatën kushtetuese kërkesën për rrëzimin e ligjit për teatrin, Meta tha se besonte drejtësia shqiptare dhe ajo ndërkombëtare dhe askush nuk mund ta ndalë të vërë në vend drejtësinë. Një përgjigje? Presidenti Ilir Meta merr sërish rolin e një zjarfikësi për konfliktet në vend, i radhës mes qeverisë dhe artistëve për teatrin kombëtar. Kreu i shtetit ngjiti shkallët e gjykatës kushtetuese me kërkesën për antikushtetueshmëri të shembjes së teatrit kombëtar. Domosdoshme të ndërpritet ekzekutimi i këtij akti kriminal që filloi sot në mëngjes dhe që më solli dhe mua sot tu për të evituar konfliktin me aktorët, regjisorët. Është krim kushtetues, një krim ndaj interesit kombëtar, ndaj interesit publik, është përpjekje për të instaluar me dhunë rule of oligarchs në Shqipëri. Në kohën kur gjykata kushtetuese para se të shprehet duhet të plotësohet më parë, kryeministri Edi Rama nuk heq dorë nga ndërtimi i teatrit të ri. Kush nuk është dakord është i respektuar, por për kryeministrin askush s'ka mandate e as të drejtë ta pengojë atë. Me të njëjtën monedhë përgjigjet dhe presidenti. Nuk ka forcë në botë që më ndalon mua si president i Shqipërisë për t'i dhënë përpara drejtësisë shqiptare dhe ndërkombëtare rilindësit lokal dhe rilindësit ndërkombëtar, të cilët kanë goditur në mënyrë skandaloze reformën madhore që bëm përpara 3 vitesh. Betohen. 2 vjet nga 24 korriku i 2017-s, kur vuri dorën mbi kushtetute, u betua si president, Ilir Meta prej drejtësi për teatrin, nga e njëjta gjykatë që do vendos për fatin e tij presidencial.
pas kërkesës së mazhorancës për ta larguar atë nga posti i kreut të shtetit. Do diskutoj dhe shkarkimin tuaj, zoti Meta, jeni drejtuar të njëjtës gjykatë. Unë jam i lumtur për procesin e dekorimit që ka filluar ndaj meje në mbrojtje të Kushtetutës Republikës Shqipërisë. Drejtësia kombëtare është kryesorja. Faleminderit. Shkoni atje zoti Meta. Ndërsa kryeministri i vendit Edi Rama na uroi mirëmëngjesin nga rrjeti social Facebook me këto pamje. Kjo ishte dhe përshëndetja e kryeministrit për mëngjesin e sotëm, ndërkohë Komisioni Hetimor për shkarkimin e Ilir Metës ka përgatitur tashmë pyetjet për Komisionin e Venecias. Ato janë 8 dhe janë fokusuar tek roli i presidentit në proceset zgjedhore, duke kërkuar interpretim nëse dekreti i kreut të shtetit për anulim të zgjedhjeve ka cënuar sigurinë kushtetuese dhe juridike. Elona Gjylmi ka zbardhur përmbajtjen e kërkesës drejtuar Venecias. 8 janë përgjigjet që hetimori parlamentar për Ilir Metën kërkon të marrë nga Komisioni Venecias para se të votojë shkarkimin e presidentit. A2CNN u njoh ekskluzivisht me përmbajtjen e dokumentit voluminos që do t'i drejtohet kësaj strukture të rëndësishme konsulence në hartimin e ligjeve. Deputetët e Komisionit Hetimor bën një rezume të gjithë situatës, që nga caktimi i datës së zgjedhjeve nga kreu i shtetit, djegja e mandateve të opozitës, zëvendësimi i deputetëve, mos regjistrimi i LSI-s dhe PD-s në zgjedhje, djegja e KZAZ-ve në bashkitë jo socialiste, zhvillimi i procesit elektoral pa incidente dhe deri tek ngritja e Komisionit Hetimor për shkarkimin e presidentit. Në shkresën që do të përcjellet në Strasburg e përkthyer në anglisht, me firmën e kryetarit të kuvendit Ruçi, përmendet dhe vendimi i kolegjit zgjedhor për mos regjistrimin e Idait Beqirit nga gara 30 qershorit dhe konsiderimi i dekretit të presidentit të Republikës për anullimin e zgjedhjeve si akt administrativ nul. A2CNN arriti të zbardhë 8 pyetjet që deputetët e drejtuar nga Ulsimania kanë përgatitur për Venecian. Së pari kërkohet sqarim për rolin e presidentit në proceset zgjedhore, në regjimet parlamentare si Shqipëria në raport me pushtetet e tjera. A cënohet siguria kushtetuese nga anullimi i datës së zgjedhjeve dhe caktimi i një date tjetër, ndërsa KQZ kishte nisur punën. A quhen 2 dekretet e fundit të presidentit si ndërhyrje në procesin zgjedhor, duke cënuar të drejtën e subjekteve për të konkuruar në mënyrë të barabartë dhe të lirë. Deputetët ngren pyetje dhe për sigurinë juridike dhe parimin e periodicitetit të zgjedhjeve. Për këto pyetje gjasat janë që të merret përgjigje në tetor, kur është sesioni i radhës i punimeve në Komisionit të Venecias, ndërsa gjykata kushtetuese që ka fjalën e fundit për shkarkimin e presidentit pritet të ngrihet rreth asaj periudhe. Ndërsa ditën e djeshme, lideri i opozitës Lulzim Basha mblodhi kryebashkiakët e djathtë, ndërsa pritet edhe marrja e detyrës nga të zgjedhurit e 30 qershorit. Krerët e bashkive thanë se nuk do të pranojnë rotacionin, por as nuk do të qëndrojnë forcërisht në zyrë. Vet lideri Basha tha se 30 qershori ishte nul, duke u referuar Xhelal Mziut, i cili tha se do të vijojë të drejtojë Kamzën. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mblodhi në seli drejtuesit e bashkive të djathta, ndërsa pritet që në ditët në vijim të marrin detyrën fituesit e zgjedhjeve të 30 qershorit. Kryebashkiakët e djathtë nuk kanë lëvizur nga qëndrimi i tyre për mosnjohjen e 30 qershorit dhe përpasoj nuk pranojnë rotacionin. Megjithatë, ata thanë se nuk kanë ndërmend të qëndrojnë forcërisht në zyrat e tyre. Ajo çfarë ne do bëjmë, do vazhdojmë qeverisin në ato bashki derisa të kemi një vendim të gjykatës kushtetuese për ligjshmërinë ose jo të dekretit presidentit. Po pse ju mendoni se ne do të mbajmë forcërisht zyrat? Nuk janë zyrat ato që e bëjnë legjitim një kryetar. Kryetarin legjitim e bëjnë zgjedhjet, e bëjnë certifikimin zgjedhjeve aty kur ka. Zgjedhje s'ka pas, do të thotë s'ka kryetar bashkie i cili të vit marrë detyrën. Se si do të veprojë opozita që kryebashkiakët e djathtë të mos dorëzojnë detyrën nuk është ende e njohur, por Lulzim Basha përcolli mesazh mbështetës ndaj tyre kur i rau shpatullat Xhelal Mziut. Dhe do jetë kryetari i bashkisë Kamzës. 30 qershori është nul, kryetari i bashkisë është Xhelal Mziu, kryetari i bashkisë do jetë Xhelal Mziu.
Mirupafshim. Në fokus të diskutimit për afro 3 orësh të zotit Lulzim Basha me drejtuesit e bashkive të djathta ka qenë edhe vijimi i aksionit të opozitës. Periudha e verës duket se do të shënojë një periudhë ndalese për sa i përket protestave për të rikthyer sërish në muajin shtator. Çështja e famshme Toyota Yaris do ta rikthejë zotin Basha edhe mëngjesin e sotëm në ambientet e prokurorisë, ku tashmë po e presin edhe 4 prokurorët belg, ku do t'ja përgjigje dhe llogari për dijenin që ka për paratë e gjetura në Toyotën, të cilën në fakt e kishte denoncuar vetë ai. Zoti Basha është Antonia Labani, e cila do të na jap pak më shumë detaje dhe informacion për situatën aktuale në prokurori, ku po pritet të mbërri nga momenti në momente edhe zoti Basha. Po Antonia, mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Është ora 9:15 Alba dhe në fakt zoti Basha, një nga personat më të kërkuar të çështjes Toyota Yaris për dëshmitar, si person që ka dijeni mbi rrethanat e çështjes, nuk është paraqitur ende. Vetëm pak minuta më parë, në orarin zyrtar, pra rreth orës 9, në prokurorinë e krimeve të rënda, pikërisht në derën e pasme të kësaj prokurorie janë parë të hynë prokurorët belg, por të pritur tashmë nga 2 prokurorët shqiptar të çështjes Toyota Yaris, Enkelejt Nakuçe dhe Dolores Musabelliu. Zoti Basha është thirrur rreth një muaj më parë, në fakt ishte e paparashikuar pyetja e tij nga prokurorët belg, pasi një muaj më parë me kërkesë zyrtare federalët belg kanë dërguar në prokurorinë e përgjithshme një kërkesë me pyetje konkrete, të cilat pretendoheshin të drejtoheshin zotit Basha në lidhje me një tjetër çështje paralele që është në shtetin belg, në lidhje me po të njëjtën procedim penal. Në fakt, vetëm pak javë më parë, në prokurorinë e krimeve të rënda ne mësuam që vetë prokurorët belg do të paraqiten në Shqipëri për të marrë në pyetje personalisht zotin Basha, kreun e Partisë Demokratike, dhe për të drejtuar atij pyetjet konkrete. Por ajo që ngulmohet në këtë pyetje është fakti se kush është burimi i informacionit të deklaratave të zotit Basha një vit më parë në lidhje me çështjen Toyota Yaris, dhe si e kishte siguruar ai informacionin për cilën e ka bërë publike në sallën e kuvendit dhe më pas jashtë dyerve të kuvendit, se kishte informacion se kujt i përkisnin parat, si kishin ardhur ato dhe çfarë ndodhte me trafikun e drogës. Një seancë e cila pritet që të zgjas deri 2 orë, pikërisht në kohën kur zotit Basha do i duhet që të paraqitet edhe në sallën e teatrit, ku pritet që të shëmbet pra teatri kombëtar për të firmosur dhe për të marrë pjesë dhe për të bashkuar atyre njerëzve dhe shoqërie civile të cilët duan që teatri kombëtar të mos prishet Alba. Kështu që ne jemi akoma në pritje të zotit Basha për të marrë vesh se çfarë do të ndodhe në këtë seancë pyetjesh, e cila do të zhvillohet me dyert të mbyllura. Antoena, ndërkohë, misioni i 4 prokurorëve belg në Tiranë do të jetë marrja në pyetje e vetëm këtij dëshmitari të rëndësishëm, zotit Basha, apo ka edhe misione të tjera sekondare? Rikujtojmë që zoti Basha pikërisht për makinën Toyota Yaris pati akuzuar zotin Balla. Si është pozicionimi i tij sot? Është ftuar ai nga drejtësia belge apo nuk ka dhënë llogari para tyre? Mësohet që belgët nuk kanë ardhur sot në Shqipëri, ata kanë ditë që janë paraqitur dhe qëndrojnë në Tiranë. Vetëm 2 ditë më parë, prokurorët e çështjes Toyota Yaris kanë marrë në pyetje të gjithë të pandeurit dhe personat e tjerë dëshmitar dhe që kanë dieni mbi rrethanat e ngjarjes në lidhje me këtë çështje, dhe sigurisht që nuk kam informacion nëse zoti Balla do të pyetet për këtë gjë. Sapo shikojmë makinën e zotit Basha Alba, ai ka ardhur tashmë në prokurori, është paraqitur, është ora 9:20. Të shohim nëse ai është shoqëruar nga dikush, është vetëm, përshëndet gazetarët, dhe tashmë fillon një seancë maraton pyetjesh. Sigurisht që misioni i prokurorëve belg është që të marrin në pyetje jo vetëm zotin Basha, por të gjithë personat që kanë dieni mbi çështjen për të cilën po hetohet paralelisht edhe për 12 shtetas shqiptar në Belgjik, dhe që akuzohen po për të njëjtën akuzë dhe vepra penale. Atëherë Antoena, le të presim për finalizimin e kësaj seance. Le të presim për finalizimin dhe ndoshta një komunikim të zotit Basha për mediat. Unë të falenderoj për këto informacione.
18 vite në sistemin e prokurorisë dhe së fundmi edhe drejtuesi prokurorisë apelit të Shkodrës nuk kanë mjaftuar që Elvin Gjokaj të ishte i aftë profesionalisht. Komisioni i pavarur i kualifikimit të ndryshe nga herët e tjera, kur gjyqtarët dhe prokurorët i ka shkarkuar për shkak të pasurisë, drejtuesin e prokurorisë apelit të Shkodrës, Elvin Gjokajn, e ka shkarkuar si të pa aftë profesionalisht. Për këtë arsye, KPK ka vendosur që Gjokaj t'i rikthehet edhe një herë shkollës së magjistraturës për një vit në mënyrë që të aftësohet nga ana profesionale. Ish deputeti i Partisë Demokratike, Nkelej Alibeja, ishte dëshmitari i radhës në procesin Babalja në gjykatën e Tiranës. Alibeja i tha se nuk i kishte bërë ndonjë ekspertizë audiopërgjimit të publikuar prej tij në selin e PD-s, por sipas tij, bazuar në moralin politik dhe perceptimin që krijohej nga përmbajtja, ishte vlerësuar se materiali duhej publikuar. Ish deputeti tha se nuk kishte asnjë qëllim të fshehtë për të goditur dikë personalisht. 4 të pandeurit e dosjes Babala, mes të cilëve edhe ish deputeti Saljani, akuzohen për inskenimin e audiopërgjimit ku pretendoi se Albert Veliu fliste me vëllain e ish ministrit të Brendshëm Fatmir Gjafaj për çështje droge. Pushimet në Shqipëri po bëhen gjithmonë më të shtrenjta për shqiptarët. Ndikuar edhe nga bumi i turizmit, hotelet, shtëpitë e pushimit, baret dhe restorantet ka rritur çmimet duke i bërë ato të papërballueshme për qytetarët shqiptar. Bumi i turizmit ka shtrenjtuar çmimet në bregdetin shqiptar, veçanërisht në zonat me frekuentimin më të madh, si Durrësi, Riviera e Jugut dhe Shëngjini. Rritja e çmimeve ka qenë më e ndjeshme tek hotelet, ku një natë kushton mesatarisht 60 euro, ndërsa shtëpitë private kanë një rritje të lehtë në varësi të kushteve të përmirësuara të dhomave dhe variojnë mesatarisht në 45 euro nata. Çmime më të shtrenjta për akomodimin ofrojnë edhe resortet për shkak të kërkesës së lartë, ndërkohë si çdo vit, rritje të çmimeve ka pasur edhe tek baret dhe restorantet, ku shpesh nuk mungojnë as abuzimet. Në këtë situatë qytetarët shprehen se pushimet në vend janë bërë të papërballueshme. Ndoshta për të huaj është lirë për Shqipërinë. Po ju mendoni se janë të përballueshme nga shqiptarët? Për shqiptarët për një pjesë, jo, nuk besoj se janë të përballueshme. Është në bazë të ardhurave, kuptohet të ardhurat ju e shihni situatën. Përballueshme janë. Prej pjesë jo. Shumë të shtrenjta. Pa përballueshme për qytetarët? Po. Për pagat që janë këtu në Shqipëri nuk janë të përballueshme. Janë të shtrenjta për shqiptarët? Shumë të shtrenjta për shqiptarët. Sipas Budget Air Trip, që grumbullon të dhënat e udhëtarëve në të gjithë botën, kostoja për një javë pushime në çift në Shqipëri është rreth 140.000 lekë, ndërkohë sipas Instat, një familje shqiptare shpenzon mesatarisht vetëm 43.000 lekë në vit për hotele dhe restorante. Rritja e çmimeve nga hotelet dhe strukturat e tjera akomoduese konfirmohet edhe nga agjenci turistike. Sipas Besnik Bathit, ky shtrejtim ka ardhur kryesisht në ato zona ku turizmi zhvillohet në një pjesë të ngushtë të vitit dhe që nuk ka një mjaftueshëm konkurrencë me strukturave për të diktuar kështu dhe çmimin. Nëse do bëhet analizë totale, rritja e çmimesh kryesisht ka në për zonat ku nuk ka akomodime. Ku kërkesa është e madhe dhe oferta është e vogël. Ku sezoni është shumë i ngushtë, për shembull nuk mund të presësh çmime të lira në Jal, ku shkohet 45 ditë. Çmime të lira janë kryesisht në zonat bregdetare, ku janë afër aeroportit, ku edhe numri i akomodimeve është shumë më i lartë. Nuk mund të kërkosh hotele të kategorive të larta me çmime të... Në fundi, pushimet janë luks, nuk është... Pushimet janë për ata që kanë mundësinë dhe zgjidhen sipas buxhetit. Pavarësisht rritjes së numrit të turistëve të huaj, Shqipëria është ende larg një turizmi elitar, që të sigurojë të ardhurat të konsiderueshme në ekonomi. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se turistët qëndrojnë mesatarisht në Shqipëri rreth 4 ditë, ndërsa shpenzimet mesatare ditore të tyre llogariten në 52 euro për person. Shqipëria preferohet kryesisht nga turistët e rajonit si Kosova, Maqedonia, Greqia, Mali i Zi, Italia, Polonia dhe tjera. Edhe pse këta të fundit kanë pësuar ulje këtë vit për shkak të shtrenjtimit të paketave tona turistike. Kryeministri i dorëhequr i Kosovës, Ramush Haradinaj, u mbrojt në heshtje gjatë marrjes në pyetje nga gjykata speciale në Hag. Pas intervistimit, ai u shpreh optimist për këtë proces, duke thënë se nuk pret që të ketë akt akuz kundër tij.
Kryeministri i dorëhequr i Kosovës Ramush Haradinaj është mbrojtur në heshtje gjatë marrjes në pyetje nga gjykata speciale e Hagës. Njoftimi erdhi nga vetish komandanti i UÇK-s pas procesit që zgjati rreth 1 orë. Ai bëri me dije se ende nuk e di për çfarë është thirrur, ndërsa u shpreh optimist se kjo nuk do ta pengonte pjesëmarrjen e tij në zgjedhje. Që nuk është detyra jame me boksi parashikimesh, unë nuk presh atë akuzë, për shkak se e di gjendjen time ligjore, për ata kam thonë se sa i përket statusit tim ligjor, mos mërzitet kurkush për mua. Po ndhimen në proceset politike, ndhimet populli e kemi starmundu, duhet me qitë prapë në zgjedhje, ka dhe koshte. Kryeministri në largim foli nga Holanda edhe për dialogun me Serbinë. Jemi për dialog pa kushte, pra edhe më njëherë, jemi për një marrëveshje për njohje me Serbinë, tregu për njohje kuptohet jo formula tjera që janë papërballueshme për Kosovën. Haradinaj edhe një herë i kërkoi presidentit Hashim Thaçi që të ftojë partitë politike për konsultime për të vendosur datën e zgjedhjeve të parakohshme. Gjithashtu bëri me dije se gjykata speciale nuk paraqiti ndonjë obligim tjetër ndaj tij, prandaj tha se do të kthehet në Kosovë i gatshëm për të kërkuar votat e qytetarëve. Ndërkohë gjykata speciale mori në pyetje edhe ish-kryetarin e Kuvendit të Kosovës, Jakub Krasniqin. Serbia ka reaguar pas marrjes në pyetje të kryeministrit të dorëhequr të Kosovës Haradinaj në Hag. Presidenti Aleksandar Vučić tha se gjykata speciale nuk do të sjellë drejtësi për serbët. Mëteja u zotua të luftonte për serbët e Kosovës, pasi sipas tij po përballen me një fushat presioni dhe arrestimesh nga Prishtina. Më jashpër ishte reagimi i kryetarit të Komisionit Parlamentar për Kosovën në Parlamentin e Beogradit. Milovan Dreçun pretendon se Serbia zotron ditarin e luftës të Haradinajt, të cilin ja ka ofruar gjykata speciale. Ndër të tjera thotë se ka prova të reja që dëshmojnë fajsinë e kryeministrit të Kosovës në kohën e luftës. Kryeministri i ri i Britanisë së Madhe, Boris Johnson, nisi zyrtarisht detyrën me premtimin se do të përmbyll procesin e Brexit deri në 31 tetor. Shefi i ri i qeverisë së Londrës në fjalimin e parë kërkoi rinegocimin e ujdisë për Brexit. Kaloi çdo pengesë, madje edhe këtë protestë të vogël të aktivistëve kundër ndryshimeve klimatike. Boris Johnson nisi zyrtarisht detyrën si kryeministër i Britanisë së Madhe, pasi mori mandatin nga mbretëresha Elizabeth II. Me largimin nga pallati Buckingham, shefi i ri i qeverisë u drejtua tek rezidenca kryeministrore Downing Street. Dua ta ndryshoj vendin për mirë, ishte fjalia e parë si kryeministër, me të i foli edhe për çështjen më të rëndësishme për Britaninë, largimin nga Bashkimi Evropian. Dyshuesit, ata që parashikojnë katastrofë dhe negativët, do të gabohen. Personat që do të vënë bast kundër Britanisë do të humbasin bluzat e tyre, pasi ne do të rikthejmë besimin tek demokracia jonë. Do të përmbushim premtimet e përsëritura të parlamentit për qytetarët. Do të largohemi nga bohemë 31 tetor, s'ka nëse apo por. Johnson shpalosi edhe planin e tij se si do ta arrijë këtë. Ne do të bëjmë një marrëveshje të re më të mirë, që do të rrisë mundësitë për Brexit, që na lejon ne të zhvillojmë një marrëdhënie të re me pjesën tjetër të Evropës, të bazuar në tregti të lirë dhe mbështetje të ndërsjellët. Kam shumë besim se do ta arrijmë për 99 ditë. Gjatë të enjtes, kryeministri i ri do të publikojë edhe ekzekutivin e tij, i cili pritet të ketë një përbërje më të balancuar sa i përket gjinive. Theresa May mbajti një fjalim lamtumire emocional, ndërsa u drejtua ligjvënësve britanik për herë të fundit si kryeministre. 62 vjeçaria sërish nuk arriti të përmbante lotët. Nuk është një lamtumire lehtë ajo e Theresa Mayt, që largohet nga drejtimi i qeverisë së Britanisë së Madhe, duke u drejtuar parlamentit për herë të fundit si kryeministre. 62 vjeçaria dukshëm ishte emocionuar. May tha se mbështet plotësisht pasuesin e saj Boris Johnson dhe bëri me dije se do të vazhdoj të jetë pjesë e dhomës së komunëve. Edhe pse ishte hera e fundit, ajo nuk harroi zakonin e vjetër, sulmet ndaj liderit të opozitës laboriste, Jeremy Corbyn. Dëshiroj të përmbyll debatin tim me të duke thënë vetëm kaq. Si lider partijak, pranova që koha ime përfundoi. Ndoshta është koha që edhe ai të bëjë të njëjtën gjë.
Rivali i saj politik nuk ja ktheu me të njëjtën monedhë, por e falenderoi për punën e saj gjatë këtyre viteve si kryeministre e vendit. Corbyn madje e ftoi May'n që t'i bashkohet kauzës së tij politike. Shpresoj që May të kaloj një kohë më relaksuese në ndenjëset e këtij parlamenti dhe ndoshta të më ndihmojë në kundërshtimin e planit të pamatur të pasuesit të saj. 62 vjeçaria e cila u duartrokit nga të gjithë deputetët në sallë në fund të fjalimit, nuk i përmbajti dot lotët pas largimit nga foltoria. Më pas May drekoi me bashkëshortin e saj në kopshtin e Downing Street dhe mbajti një prononcim të shkurtër përpara dorëzimit të dorëheqjes tek mbretëresha Elizabeth. Hapësira dhe për zhvillimet nga sporti, Feronikeli ka humbur në takimin e parë të turit të dytë në Europa League. Skuadra kosovare u mund 2-1 në transfer përballë Slovan Bratislavës, por pavarësisht humbjes, Feronikeli ka shanse reale për kualifikimin pasi mbajt në lojë nga goli në fushën kundërshtare. Vendasit zhbllokuan shpejt sfidën, ndërsa dyfishuan shifrat në të dytën. Megjithatë, për klubin nga Drenasi, ishte sulmuesi Hoti ai që arriti të shënojë golin e shpresës. Ndeshja e kthimit luhet pas një javë, ndërkohë që kampionët e Kosovës duhet ja dalin të kalojnë në fazën tjetër edhe me një fitore minimale. Pas eliminimit nga Championship, Partizani do të luajë në turin e dytë kualifikues të Europa League. Edhe këtë herë, kundërshtari është i vështirë, të kuq do t'jenë përballë Moldave të Sheriff Tiraspol, një tjetër skuadër që në letër është tepër cilësore. Megjithatë, kampionët e Shqipërisë do të bëjnë të pamundurën për të vazhduar më tej aventurën europiane dhe optimizmi në radhët e tyre është i vogël. Pas stërvitjeve zyrtare, Partizani dhe Sheriff Tiraspol do të zbresin në fushë këtë të njëjtë në orën 17:30 në stadiumin Selman Stërmasi. E rëndësishme është që të krijojmë raste ashtu si bëm përballë Karabakut, një skuadre shumë të fortë, por ndaj së cilës kishim mundësitë tona. Kemi detyrim të bëjmë maksimumin në aspektin psikologjik, fizik dhe të përqendrimit. Fitoria vjen si rrjedhojë këtyre elementeve. Duhet të hedhim në fushë një skuadër të ekuilibruar e cila mbrohet në blok dhe sulmon me forca të mjaftueshme. Paraqitjet e ekipit më kanë dhënë besim për këto dy sfida ndaj Sherifit. Sherifi është një ekip që as nuk do mbi vlerësuar, as ta në vlerësosh. Është një skuadër e mirë, po i kemi parë ndeshjet që kanë luajtur dhe mendoj se do t'i godasim në ato pika që ata kanë të dobta. Partizanin e kam parë në ndeshjet kundër Karabakut, kanë trajner të ri dhe stili tyre ka ndryshuar, edhe ne kemi ndryshuar shumë lojtar, luajmë së bashku prej vetëm 20 ditësh, ndonjëherë nuk e di çfarë të pres nga ekipi im, por synojmë një paraqitje të mirë. Nëse Liridon Latifi luan ashtu siç bënte para 2 vitesh me Skënderbeun, do të ishte diçka shumë fantastike për ne. Theni në Shqipëri si kundërshtar me Sherifin përballë këtij Partizanit, e ndjen ndonjë çik si ndeshje speciale këtu edhe sepse i ke pas rival të mëdhenj kuq kur luhet te Skënderbeu. Jo, normal, e ndjej si një ndeshje shumë të mirë, një emocion i mirë më kthy në Shqipëri, edhe për me luajt ndeshjen në Europa League. Shpresoj që vetëm të jetë një ndeshje korrekte edhe le të fitoj më i miri. Pak orë para ndeshjes, Partizani sërish ka përforcuar mbrojtjen pas një akordi me italianët e Hellas Veronas. Kampionët e Shqipërisë kanë afruar në formë huazimi 24 vjeçarin Dejan Boldor. Mbrojtësi romun është në pronësi të skuadrës së Seris A, ndërsa sezonin e kaluar ishte i huazuar te Foggia në Serin B italiane. Boldor është futbollisti i dytë i cili i bashkohet Partizanit nga Hellas Verona në këtë edicion pas sulmuesit Josef Kuban. Në pritje të trajnerit Shpëtim Duro, i cili ka firmosur kontratën me Kuksin dhe do të zyrtarizohet para ditën e kësaj njëjte, klubi afron një talent të përfaqësuesës së 21 vjeçarëve të Kosovës. Nën kampionët e Shqipërisë arritën akordin me kroatët e Osijekut për të huazuar sulmuesin Mirlin Daku. 21 vjeçari, i cili është i ngjashëm për nga shtatlartësia dhe karakteristikat edhe me Sindrit Gurin, do të luajë për një sezon te Kuksi, me klubin që ka të drejtën e blerjes së kartonit. Sulmuesi i shpresave të Dardanëve ka luajtur edhe me Hajvalin dhe Lapin në kampionatin e Kosovës.
Derbi italisi luajtur në kinën e largët i takon Juventusit. Bardhezin fituan përballë Interit vetëm pas ekzekutimit të penaltive me kohën e rregullt të lojës që përfundoi në barazimin 1-1. Pasi e pan veten në disavantazh prej autogolit të pafat të Delit, kampionët e Italisë reaguan dhe barazuan shifrat me Cristiano Ronaldon, topi goditur prej të cilit u devijua nga muri mbrojtës së izikaltërve. Nga penaltit për Interin gabuan Ranocchia dhe Longo, por Rabiot dhe Bernardeschi dhanë shpresë skuadrës së Contes. Gjithsesi në goditjen e 6, Borja Valer shënoi një përzikaltrit me Demiral që shënoi edhe golin e suksesit të Juventusit. Se si është moti orëve të ardhshme, në tregon edhe mëngjesin e sotëm Tanja Porja në këtë komunikim të drejt për drejt. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues a 2CNN, në fakt dita e sotme do të mizotërohet nga kthjellimet. Do të kemi shfaqje të vranësierave kalimtare këto gjatë orëve të pasdites në skajin verior dhe në verlindje, por pa mundur të sjellin rreshje në territor, për sa i përket temperaturave. Nuk ka patur ndryshime të vlerave termike në orët e mëngjesit. Presim një rënje të lehtë në orët e mesditës, duke bërë që në rang territori temperatura maksimale të luhatet rreth 36 gradëve, pra rreth 1.5 gradë më freskë se sa një ditë më parë. Edhe për ditën e vim, duke përfshirë dhe fundjavën, presim një rënje të lehtë dhe shumë graduale të vlerave termike deri ditën e diel, kur pasditja dhe mbrëmja do të ndjehet, vetëm pasditën dhe të mbrëmjen e të dielës do të ndjehet diçka më shumë rënja e temperaturave, ndërsa për sa i përket vranësierave dhe rreshjeve në territor, kemi të pasditën e së premtes shfaqje të vranësierave në zonat malore, rreshje në zonat izoluara, kryesisht në zonat verlindje dhe juglindje, po ashtu presim që mbrëmjen e së dielës rreshjet të jenë prezente në më shumë zona malore të Shqipërisë. Kjo është informacioni Alba për territorin shqiptar deri ditën e diel, pra temperaturat ka një lajm pozitiv që temperaturat nga dita e sotme dhe në vijim ka një rënje megjithëse e lehtë graduale, por ka një tendencë në rënje. Tanja, ne të falenderojmë për informacionin që sollte edhe këtë mëngjes për audiencën e A2CNN. Është momenti të rishohim bashkë titujt kryesor të këtij ditari. Policia u tërhoq nga teatri kombëtar mbrëm pas rezistencës së artistëve dhe aktivistëve të shoqërisë civile të mbështetur nga Partia Demokratike. Pas rrethimit nga policia u fikën dritat për boshatisjen e teatrit, por artistët qëndruan brenda ambienteve deri në largimin e policisë. Në mes të tensioneve, presidenti Meta çon në gjykatën kushtetuese ligjin për teatrin, por kryeministri Rama atë që nuk e duan ndërtimin e teatrit të ri janë në minorancë, ndërsa Lulzim Basha flet për një marrëveshje në mbrojtje të teatrit. Komisioni hetimor për shkarkimin e Ilir Metës ka dërguar 8 pyetje pranë Komisionit të Venecias. Deputetët kërkojnë interpretim për dekretin që anuloi zgjedhjet e 30 qershorit. Ramush Haradinaj u mbrojt në heshtje gjatë marrjes në pyetje nga gjykata speciale në Hag. Pas intervistimit, ai u tha se nuk pret që të ketë akt akuz kundër tij. Theresa May foli për herë të fundit në parlament si kryeministre e Britanisë së Madhe. Mes emocioneve, ai shprehu mbështetjen për pasardhësin, por nuk kurseu sulmet ndaj rivalit politik Jeremy Corbyn. Shpëtim Duro do t'jetë trajneri i ri, Kuksi zyrtarizimi bëhet e njëjtë, ndërsa në skuadër do të afrohet edhe talenti 21 vjeçar Mirlin Daku, huazuar nga kroatët e Osijek. Kjo ishte e gjitha e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkëndajemi këtu dhe ritakohemi me ditarin e orës 13. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.